vërtetje e vështirë, e pamundur, apo arriti ta besoni çfarë ndodhi? Jo, e patëm ndeshjen dorë, duhet herën tjetër duhet të përmirësojmë gabimet dhe duhet ta bëjmë 2-0 e ta mbyllim ndeshjen. Pse nuk u bë 2-0? Ne i patëm raste, duhet t'ina ma mirë para portës, duhet t'i japim golat dhe pastaj minutën e fundit duhet t'ina aty ma agresive ta heqim topin. Edhe me herët kombëtaria shqiptare ka vuajtur nga kjo smundja e minutave të fundit. Si ka mundësi vazhdon, do jetë viroz apo? Jo, duhet t'i përmirësojmë gabimet, kështu futbolli, nëse nuk jep gol dhe ka herë merr edhe një gol, po ajo nuk ka problemi. Problemi jo është që duhet përpara të hapim golat e kështu puna. Andi, Balban? Përshëndetje, Bajrami. Normalisht, ne jemi të bindur këtu në studio, bashkë me Alban Gjianin, që potenciali ekipit kombëtar shqiptar është shumë i madhë, dhe ne besojmë që këto djemë do të qënë Shqipëri në një eveniment si që është kampionati Europian ose kampionati botëror. Sa i bindur është Bajrami që ky grup do shkojë parë? Normalisht të pyetje duhet ta bëhe për kapitenin Cikalleshi, po nuk e gjetë. Na iku. Andi Lila ishte futbolisti kombëtare shqiptare, është i bindur që ky grup mund të shkojë edhe më lart, mund të kualifikojë Shqipërinë në një event të madh kontinental. Po ju personalisht sa i bindur jeni për këtë? Jo, ne gjithë jena të bindur se skuadra jon ka shumë cilësi, e dina çfarë lojtar kena lojtar që lozin në Serie A, në Premier League dhe duhet të përmirësojmë ato gabimet e vogla si i bëjmë se futbolli është me detajla dhe duhet punojmë edhe të jenë atë bindur që mund të arrim atë që besojmë ne. Tjetër, Alban? Për Bajrami një pyetje kam, dihet më mirë pas dy sulmuesve apo mund të jetë më mirë në krah? Si e shikon më mirë pozicionin e tij? Ku jep më shumë maksimum? Pozicioni jot më i preferuar, ai që ku ndihesh më mirë pas dy sulmuesve apo më mirë në krah? Mund të luaj të dyat, po ne jam polilozi mas sulmuesve, kështu ndihem më mirë aty. Okay. Sa të mungon Aslani? Sa të mungon Aslani? Mund t'ja bësh një pyetje sa të mungon Aslani? Edhe një e fundit, sa të mungon Aslani? Sa të mungon Aslani? Jo, e dina se Aslani është një quni i ri, quni mirë, Nempoli mungon një qik, po aja ka po hapin e madhë, tani është e Interi e suksese. Shpresoj ta bësh dhe ti hapin e madhë. Edhe ishte pranë, ishte.